unë jam shumë e lumtur që ky ngrohti i verës na ka drejtuar drejt Tiranës, ku ne kemi edhe astrologun ton shumë të dashur, që më tashmë edhe ajo ka qenë pjesë e emisionit ton, dhe ku më bukur se të afrohemi fundit të sezonit së bashku me të. Pikërisht flasim me Denisa Shylen, që e kemi nga Tirana dhe sot na ka nderuar shumë me lidhjen e saj drejt për drejt për të biseduar për shenjat më të favorshme, të themi, këtë verë. Aspektin astrologjik më shumë. Cilat do të jenë shenjat që do të kenë pak më shumë sfida dhe kush do ta ndjetë të ngrohtin më shumë. Mirëmëngjesi Denisa. Mirëmëngjes. Na ke munguar shumë, ë? Jo shumë, po shumë. Nuk kemi munguar. Si të kemi, si është Tirana, si është i ngrohti atje? Shvap, nuk mund të thotë ngrohtë shvap, është shumë. Po mbjetohet, ë? Gaforet mbjetojnë gjithmonë, Denisa. Unë jam person që preferoj të ftohtë, prandaj dhe vuaj gjatë verës, ndoshta jam person që kam rindur gjatë verës. Kjo është një vit që me sa duket që nga shumë më i nxehtë se vitet e tjera, prandaj po jam në pritje, më përgatitem shpirtërisht, fizikisht, mendërisht. Dua të pranoj që je gaforja e parë që e dëgjoj që të pëlqen i ftohti. Me të vërtetë po. Do të varet nga një kam lindur, nga që nuk kam lindur në Korçë, dhe flesh më ftohtë se vendi. Është vendi. Është vendi. Po, sigurisht ka vendi. Unë do doja përpara se të kalojmë tek biseda që do ta zhvillojmë me Denisën në lidhje me astrologjinë, miq dashur, unë do doja ta pyesja Denisën, sepse tema e ditës sotme është cili zakoni vjetër ju mungon më shumë nga e kaluara. Denisa, kjo epoka e teknologjisë sot sikur po na i zhduk pa vetdije, po i humbim disa zakone interesante, qoftë si kalamaj, qoftë në për traditat familjare, si në vaki, si në të mira, në të këqija, po sikur po adaptohemi me botën në hapa më të shpejtë. Virtuale. A ka dhe një gjë që të ka mbetur peng nga fëmiria, që po mundohesh ta shikosh rreth rrotull, po nuk e gjen dot? Dhe më kam kaluar një fëmijëri shumë të bukur, sepse kam jetuar në fshat dhe gjithë njerëzit normal që e njihnin njëri tjetrin, ishte një frymë kolektivit shumë e theksuar, dhe është gjë që më mungon më tepër, por gjë që më mungon, domethënë më tepër kur vjen fëmijët e sotëm më tepër është mungesa e marrëdhënieve sociale. Domethënë fëmijët e përjetojnë jetën e tyre brenda shtëpisë 4 mureve ose përpara ekraneve, çfarë do lloj ekrani tjetë ky. Ndërkohë që njëherë një kohë, ne në fëmijërinë tonë ishim të gjithë së bashku, luanim së bashku. Kjo është pjesa që më mungon më tepër, fryma e komunitetit. Ndërkohë që në këto momente po përjetojmë, jemi shumë të vetmuar, pavarësisht se jemi të gjithë bashkë. Në këto momente në Shqipëri lëvizja që ka filluar, domethënë po na i rikthejmë pak a shumë frymën e komunitetit, dhe është diçka që unë pëlqen, por mendoj që është edhe pak a shumë problemi i momentit ku jetojmë, ose të periudhës ku jetojmë, që jemi shumë të izoluar nga bota ose nga njerëzimi. Kjo është pika që mungon më tepër. Ne biseduam për gjatë gjithë emisionit sot, pikërisht ne po e përpilove shumë bukur në fakt, sepse në fund të ditës mungon domethënë kjo pjesa e socializimit, qoftë tek gjeneratat më të reja edhe tek gjeneratat më të vjetra, pak si që është zhdukur të themi ato bisedat e sinqerta që dinim t'i bënim më përpara. E tash të rikthehemi yjeve 2026, a? Si do të jetë, si parashikohet Denisa për të jetë në fakt vera e 2026 në aspektin astrologjik? A kemi ndryshime nga lart, nga qielli që po shikoni dëgjë apo jo? Sipas reflektimit të qiellit, po, me sa duket do pas kemi ndryshime. Ndryshime rëndësishme është kemi një element zjarri shumë të theksuar gjatë gjithë verës, kjo në mënyrë edhe literale dhe figurative. Në mënyrë literale vërtet temperaturat do të jenë më të larta, ndërkohë që te ne si individ ndikohemi në këtë rast sepse bëhemi ngjyrë nxehtë, por edhe na rritet shumë pasioni. Prandaj kjo vërtet është vera e dashurisë, pothuajse për të gjitha shenjat. Lidhjet aktuale ndikojnë pozitivisht në përgjithësi, normal që pasioni mund të thotë edhe ngrimbjet e pasionit, por nga ana tjetër kemi vërtet të kalim në shumë probleme, sidomos personat që nuk kanë pasur një lidhje armiqësisht të kuptojnë veten e tyre më mirë, të kuptojnë nëse duan apo s'duan të kenë diçka, por më tepër që gjatë sa verë do të kemi edhe shumë mundësi që vinë.
për të gjithë ata që duan të krijojnë diçka, pra bëhet fjalë në lidhje me çështje sentimentale. Në të vërtetë kjo është një fazë ku ne përjetojmë edhe spiritualitetin në formë shumë ndryshe. Jemi shumë më tepër realistë dhe mund të heqim edhe shumë kushtëzime që kemi pasur nga vinga shkuara, prandaj mendoj që është më e shëndetshme në këto momente. Pak më tepër që përmend komunitetet do në përshmëri siç e përmenda, të paktën në Shqipëri ka filluar të ndjehet, por e di që në Maqedoni kemi filluar të ndjejmë që tematika të tilla madje shumë herë më herët se sa në Shqipëri pra. Mendoj që edhe kjo është një nga temat që do të zhvillohet shumë më tepër gjatë kësaj vere. Kemi dalë në skenë edhe të elementeve të cilat janë problematike në kuptimin ato çfarë na kanë penguar deri në këto momente për të zhvilluar si shoqëri apo si kombe në disa raste. Dhe për kësaj kemi aftësinë ose mundësinë të paktën që të marrim masa. Se çfarë do të ndodhë është pak a shumë në dorën e gjithë secilit, por do të kemi një retrograd të Merkurit. Kjo është pak problematik në këtë rast. Do të fillojmë datën 29 të këtij muaji, pra në 29 qershor dhe do të vazhdojë deri në datën 24 korrik. Është një periudhë ku mund të kemi rikthimin e gjitha problemeve nga shkuar, sidomos brenda dinamikave familjare. Këtu do të prekim vërtet të gjithë. Të ta them pse, Denisa? Sepse fillojnë kërkesat e pushimeve, fillojnë tollovijat, financat, jo e mbrim, jo se mbrim, edhe më pëlqen se si e ke analizuar, më pëlqen. Dhe shumë e vërtet, se vetëm kam filluar, pak më herët kam filluar. Po ja që ka 29 që këtë javë kemi filluar të ndihmë, nëse keni filluar këtë javë, do t'ju këshilloj të merrni me qetësi. Do që nxithet, mjafto të diskutojmë që kemi një problem që nëse ky retrograd e Merkurit shumë më tepër se retrogradat e tjerë kemi problem me memorien. Vërtet do ta kemi të ndihmë të zi, prandaj duhet të fillojmë që të marrim masash tani, që të bëjmë zakonin, pra që të marrim shënime, gjëra që janë të rëndësishme. Kjo është e vetmja gjë që mendoj që duhen marrë masa automatikisht në kohë të tjera, nëse jemi thjesht në urrëtim, nuk reagojmë në mënyrë impulsive, kemi të thjeshtë të i kalojmë. Kjo është e përhershme pra. Normal që gjithmonë duhet jemi të matur në mënyrë se si veprojmë. Fantastike. Kjo është edhe pasoja e vaksinave të Covidit, më duket. Kështu justifikohemi. Whatever works for you, se e kanë amerikanët. Çfarë do të po jam marrë vuatën. Se kështu e justifikojmë veten, nuk është çështja e moshës, apo gjithmonë e justifikojmë veten prej te vaksinat. Prej kur filluam të vaksinohemi, filluam që të harrojmë diçka. Denisa, unë sikurse të prita me lajme shumë më të mira edhe kështu më të. Jo të mira janë të lajme. Po, fantastike. Do të kemi domethënë rikthimin edhe të kaluarës dhe problematikave të shumta. Denisa, të lutem më thuaj lajme të mira, cila shenjë është më e favorizuar këtë verë. Dhe të lutem e din ti cilën shenjë duhet ta përmendesh. Normalisht që Luani si zakonisht, po. Ja. Shenja më e favorizuar është një tjetër shenjë zjarri që është ajo e dashit. Shenja e dashit është shumë e favorizuar vërtet. Që më duhet të 30 qershore tutje madje shumë më tepër. Do të kemi mundësi të pafundme qyrmit në tyre, janë të merituar, sepse kanë pasur shumë probleme për një periudhë shumë të gjatë, kanë qenë shumë të sfiduar. Tashmë mbaroi dhe periudha ku Shironi ishte vendosur të këshillë këtyre, prandaj dhe problemet në lidhje me shëndetin ose le të themi dhimbjet që mund të jenë krijuar në ambientet e punës, po ashtu dhe në jetën e tyre të përditshme si dhe marrëdhëniet e tyre personale mbarojnë. Tashmë jam më të qartë në të tyre, prandaj dhe detyrimisht të përnë në mënyrë të tillë. Shenja tjetër e zjarrit që është e Luani ka ndikime pozitive, sidomos edhe kjo fazatës 30, të arsye e kësaj është një lloj si të shenja e dashit që të kemi kalimin e Jupiterit tek shenja juaj, pra të shenja e Luanit në këtë rast. Jupiteri s'madhin se çka, duke qenë se është një tjetër shenjë zjarri, si ajo shiritare që është edhe drejtuesi Jupiteri, do të thotë që ka ndikim pozitiv. Problemi në fillim mund të jetë sepse të krijohet një dinamikë e re që është ajo e Jupiterit përballë me Plutonin. Prandaj shikojmë problemet më shumë, sidomos problemet që ekzistojnë brenda në çift. Kjo do thotë që do të smadojnë dhe më tepër, kemi mundësi të zgjidhemi nëse jemi të vetëdijshëm, por ekziston edhe një tendencë që të bijmë pre egos ton, pra e krenarisë të panevojshme në disa raste, që ne mund të na dëmtojnë në çdo aspekt, por më tepër çdo të prekët janë marrëdhëniet personale, këtu vërtet që duhet jemi empatik. Duhet të kuptojmë personin përballë se çfarë po mundohet na thotë dhe të veprojmë në bazë të saj. Përveç kësaj që është problemi, pra siç po vini re, duke qenë se do të mëdoj gjithçka me kalimin e Jupiterit, mëdojnë anët pozitive. Kjo mund të thotë që vërtet mund të kemi futemi në një periudhë kur shumë begat, jemi shumë më të vendosur për realizimin e suksesit ton. Kjo do thotë që kemi të ardhur materiale më të mira, se do të mund të përbalojmë edhe më tepër në karrierë. Kemi ndryshime të shumta për të këtë dinamika familjare në përgjithësi janë pozitive, sepse mund të ndryshojmë edhe mënyrën se si ne e përjetojmë jetën.
Dhe pak më tepër që marrin një ndihmë shumë të madhe dhe nga shoqëria. Është një fazë ku shenja luan socializohet vërtet shumë. Kjo do të thonë ndikime pozitive për çdo aspekt. Nuk e dëgjojmë shumë shpesh këtë për shenjë Luani që të socializohet apo të ketë një reflektim ndaj krenarisë së tij, po të shpresojmë që këtë vit të ketë një reflektim të ketë ndryshime në empatinë e tyre dhe se si e shfaqin ata empatinë. Denisa. Na mori lumi mo. Shiko, unë flasë të në komentet e mia, pra mos bazoni në komentet e mia. Sa e lezuar që është këtu. Denisa, jemi në shenjën e, më thuaj, të... Gaforia keq, da. Jemi tek... Ja, edhe e përmendi që do harron, ja. E shef? Për besë e harrova. Për marrë më ratë më që të mos i letë atë raskush, është shenja e demit, pas shenjës së Luanit. Të binjakëve jemi tash, apo jo? Nuk tham demit, që po them demit si fillim pas e kalëm të binjakët në njërë. Atëherë, shenja e demit gjasa vere ka sfida, po ka dhe mundësi të shumë do për të kryar dhe kjo dinamikët të reja. Dinamikët të reja në përgjësia për t'i dhënë forma finale jetës së tyre, prandaj dhe mund të kenë fatë shumë të madh, por edhe këta duhet të jenë shumë të vëmendshëm, sepse si që tash mund dalin shumë probleme në jetën e tyre. Problemet në përgjithësi janë tek temat më të rëndësishme që ne kemi në jetë, që është karriera, partneritetet, sidomos lidhjet afotgjatë ndikojnë shumë. E njëjta gjë është me të marrëdhëniet familjare. Këtu pak ka shumë vlon në këto momente, sidomos deri në fund të muajit korrik do ta ndiejmë shumë këtë si dinamik. Fal kësaj do të kemi dhe mundësi shumë të mëdha që ne të krijojmë diçka të re, një dinamikë që është më e përshtatshme për ne. Kemi mundësi që të rritemi në karrierë sepse dimë se do të zgjidhim problemet. Pra nuk është diçka vetëm negative, nëse më vjen problem, atëherë duhet ta dimë që patjetër ka dhe zgjidhje dhe të fokusohemi aty. Kemi mundësi të shenja e demit gjatë kësaj vere që të njihemi me personin tonë të jetës. Që për mendimin tim është ndërmjetësim pozitive. Për të gjithë ata që janë brenda një lidhje, sidomos lidhje e cila ka një kohë të gjatë që ekziston, do të vendosin nëse është apo s'është personi që duan të martohen, dhe mund të kemi vërtet shumë persona tek shenja e demit që mund të martohen gjatë kësaj vere ose të kryejnë diçka më serioze. Pra, shenja e demit është vërtet e ka vetë në dorë. Këtë verë, se si do ta kaloj, është një verë e zjarrt, sepse edhe me nusën këto moment është të vendosur tek shenja e Luanit, do të kemi edhe kalimin e Epiterës që përmenda dhe kjo do të thonë krijimi i diçka të re, shtëpie të re, familje të re. Prandaj detyrimisht do të ndikohet pozitivisht, apo është të disim ta përdorën. Është kushti i gjë. Si ka keq për Dema? Kalojmë tash i bie Luani. Jo Virgjeresha. Jo, te binjakët jemi. Me rënditje jemi, më duket. Binjakët nëse fillim, po mos e ngjerë hatri askujt. Shenja e binjakëve është një nga shenjat që për mendimin tim ka vera më pozitive. Pavarësisht se kemi retrograd në Merkur, retrograda e Merkurit do të vazhdojë deri në datë 24, por i përsëris, është shenjë që do të ndikohet më tepër se të gjitha të tjera në lidhje me problemet që kemi me memorien, po ashtu edhe probleme që mund të kemi në mjetet e komunikimit si dhe me automjetet. Në këtë pikë do t'i këshilloj që të jemi të vëmendshëm. Dhe në ana tjetër do të jemi shumë të vëmendshëm se ku investojmë, qoftë koha, qoftë edhe të ardhat materiale, në mënyrë që të mos kemi probleme. Nëse jemi të vetëdijshëm në këto tematika, kemi të thjeshtë, në të vërtetë, sepse shenja e binjakëve në këto momente është shenja e cila është më lart pamse, i ka çdo gjë të qartë, pak më tepër që ka një horizont shumë më të gjerë, arrin që të perceptojë komplet zgjidhjen e gjës, siç duhet të bëhet, ose përfundimin e saj dhe të arrijë shumë thjesht tek ajo, gjen rrugën e shkurtër me këtë për të arritur tek rezultate. Kemi ndikime shumë pozitive edhe në përsa i përket çështjeve sentimentale, sepse në këtë moment ka një pasion të lartë, pak më tepër pas datës 30, e gjitha kjo do të jetë edhe tek komunikimi, që do të thonë të gjithë personat që kanë të bëjnë me ose janë brenda një karriere që do është e përfshirë komunikimi shumë. Do të thotë që jemi në fazën ku rritem vërtet, bie më tepër në sy, kryen një karrierë shumë më stabël dhe kanë vetë ardhur më të mira materiale për këtë arsye. Shenja e binjakëve pas datës 24, ose më thënë pas korrikut, sepse do ta ndiejmë, domethënë gjatë korrikut, do të jetë një ndër shenjat të favorizuar gjatë korrikut, nëse jemi pak më të vëmendshëm, jemi hapat më të sigurt, pra mendojmë mirë para stecit, është edhe kjo, edhe gjatë korrikut mund të kemi përfitime të shumta. Ne shkojmë te shenja më e bukur e horoskopit. Jo, kronologji. Gaforën e the, tash mos e përsërisim apo jo. Nuk e tham asgjë për gaforën, asgjë nuk tham. E tha, dua, jam gaforia e vetme që dua të mos ekspozojmë në diell. Të vazhdojmë. Po, urdhëro Denisa. Shenja e gaforit, po e them shkurtimisht. Pra, shenja e gaforit deri në datën 30 ka mundësi të shumta që të vazhdojë të zgjerohet në jetën e saj.
Por ekziston dhe pak a shumë një farë frike, sepse po ikën koha nga duar, se më ndjes, më zgjedh gjithë të tjerë. Po ikën koha nga duar, pra më të jetin pak me qetësi, pas atë 30 qershor, pak më tepër do të kemi gjatë asaj dite edhe një hap të plot. Kemi mundësi tashmë që të fokusojmë tek gjërat që kanë më tepër rëndësi. Një, marrëdhëniet tona personale i rregullojmë në mënyrë të tillë që ne të jemi më të ndihemi më mirë brenda tyre, të ndihemi më të sigurt. Dhe fakti sa kemi dhe mundësi që të rritemi shumë në të gjithë aspektet e jetës tonë. Në këtë moment shenja e gaforës duhet të punojë, sepse ka mundësi të shumta që të jetë i suksesshëm në karrierën e tij, si redoj të kryej dhe një stabilitet ekonomik vërtet shumë të madh. Në këtë moment të gjitha dinamikat familjare ndryshohen. Kjo do të thotë që të gjitha dinamikat mund të jenë pak më tepër në sipërfaqe, por mund të kemi pak më tepër grindje në këtë moment, derisa të shohim ato. Por në momentin që ne jemi të vetëdijshëm dhe kuptojmë se pse po ndodhin të gjitha këto, atëherë kemi më të thjeshtë edhe të gjejmë rrugë të mesme, po ashtu dhe të zgjidhim këto probleme. Gjatë retrogradës së Merkurit, shenja e gaforës është një që do të ndikohet më tepër, edhe pse është Merkuri dhe s'do të po, dhe është ndikimi më i rëndësishëm është sepse kemi rikthimin e disa tematikave nga shkuar, si marrëdhënie familjare, po ashtu dhe lidhje me karrierën, në gjëra të zhvillishme dhe në ish partner ose në disa persona që vinë nga shkuara. Për këtë arsye shenja e gaforës do të ndikohet vërtet shumë, mund të ketë pak më të vështirë për këtë arsye që të merret me të gjitha gjërat njerëz, prandaj për mendimin tim fokusi duhet të jetë vërtet te karriera, sepse të gjitha mundësitë që po vinë në këto momente janë mundësi të dyta dhe është e vështirë që të rikthehen përsëri më vonë. Shumë faleminderit. Shumë. Jackpot, you hit the jackpot. Karriera, domethënë, aty duhet të jetë fokusi në gjithë të tjera. Denisa, me që jemi edhe 5 minuta të fundit, na ka mbetur edhe shenja e fundit për ta diskutuar për këtë sezonin veror, për Virgjëreshën, më duket, a? Virgjëresha, okay, po e themi me një herë, Virgjëresha është futet në një periudhë shumë shpejt që do të fillojë të realizojë një nga një të gjitha ëndrat dhe qëllimet e saj. Prandaj në këto momente, deri në datën 18 gusht, po e them fiks datën, deri në datën 18 gusht do të vazhdoj që të ketë një jetën e tij pak a shumë një vlim. Do të vinë në jetën e tij të gjitha problemet, mund të shikojë të gjitha detajet që deri në këto momente pak a shumë mund të ketë anashkaluar, do të vinë në jetën e tij edhe individ të cilët do t'ia nxjerrin pak më tepër në sipërfaqe të gjitha këto tematika. Por nuk janë thjesht problemet, kemi dhe mundësi të shumta në jetën tonë. Në këto momente që të vrojtojmë, sidomos gjatë retrogradës së Merkurit është shumë e rëndësishme. Në momentin që ne vrojtojmë, atëherë kemi mundësi që të krijojmë një jetën që ne dëshirojmë. Kjo është e vlefshme shumë herë më tepër në lidhje me karrierën. Duke qenë se në këto momente shenja e Virgjëreshës do të ketë ndryshime të shumta këtu, mund të gjejmë karrierën që ne duam, mund të krijojmë mënyrën e jetës që ne kemi ndëruar për një periudhë shumë të gjatë. Normalisht që ta bëjmë këtë na duhen para, prandaj dhe fitimet materiale janë shumë të shumta. Në këto momente do t'i këshilloj që të vërtetoni më tepër dinamikat brenda partneriteteve, sidomos që janë lidhje me të ardhurat materiale. Këtu kemi mundësi që të rregullojmë ato ose të heqim dorë nga disa partneritete të cilat thjesht na kanë mbajtur mbrapa. Është një moment ideal në këtë aspekt, madje do të këshilloj ta përdorni çdo sekond deri në datën 24 korrik që të vrojtoni, pas asaj keni mundësi që të filloni të aplikoni të gjitha këto vrojtime ose shënimet që keni marrë, të aplikoni dhe të ndërtoni vërtet jetën që ju meritoni. Nuk po them që dëshironi, meritoni sepse e keni merituar. Kemi ndryshime të shumta në lidhje me marrëdhëniet familjare, ndryshime të shumta edhe në lidhje me çështje sentimentale, shenja e Virgjëreshës gjatë verës ka fat shumë të madh në këtë aspekt. Mund të kemi dhe rikthime nga shtuara. Unë jam pro të ardhmes, se zgjidhesh te personit vet. Po pra Denisa, unë jam për të ardhmen, vazhdo sikon të na mbyti e kaluara, na mbyti. Po që se nuk merrim me të kaluarën, nuk dëshojmë mirë për të ardhmen, a? Nuk shojmë mirë përpara. Marrim mësimet, thjesht marrim mësimet. Po pra mësimet, sigurisht. Denisa, për fund do doja shumë leksione për të përmirësuar. Po, pikërisht kur jemi te leksione, do doja shumë Denisa që për fund na jepësh një këshill. Një këshill që do toja që do të përshtatej me të gjitha shenjat e horoskopit, çfarë të bëjmë dhe çfarë mos të bëjmë këtë verë dhe si të jemi verzioni më i mirë i shenjave tona. Denisa, do t'jap një këshill për ta thjeshtësuar. U thuaj të gjithë, merrni kredi sa më shpejt që të zgjidhen problemet. Ja. Kjo është zgjidhja e gjithë problemeve. Të falimentojmë sistemin bankar domosdoshmë. Ti bllokojmë bankat të paktën, shenjen më të keqe të horoskopit.
Atëherë unë të gjitha shenjave gjatë verës do t'i këshilloj që t'jenë shumë të vëmendshëm kundrejt babës, sepse është vërtet një verë shumë e nxehtë, por vetë mos vjen prej pasionit, duhet gjithmonë të kombinohet ose të përdoret bashkë me logjikën. Nuk po të them që duhet të heqim dorë se kryer lidhje të reja ose të rritur pasionet brenda lidhje, po duhet të jemi brenda një mase logjike. Kjo sepse mund të kemi vërtet shumë probleme pas kësaj, nëse nuk kemi të vëmendshëm, që domethënë mund të kemi edhe krime të pasionit të shtuar gjatë verës, prandaj edhe po në besoj se. Është ndryshëm për këtë pasion. Atëherë domethënë Demin e kishim shenjën më të favorizuar, ndërsa Virgjëreshës do t'i plotësohen të gjitha dëshirat, që për mua mendoj që Virgjëresha është më e favorizuar këtë periudhë. Shenja më e favorizuar është Dashi. A Dashi ishte, po, më fal, Dashi, po. Ndërsa kemi Virgjëreshën që Virgjëresa duhet të punoj, Dashi të vinë automatikisht, prandaj mendoj që është më favorizuar. Po cila është shenja që domethënë është më problematike të themi këtë periudhë, që ka shenja e bankës, gjithmonë është vetëm një shenjë. Po shenja e bankës, okay, ne më të. Ta lëm aty pra. Denisa, unë falenderoj shumë. Nuk do të verës, që më mirë, jeni të gjithë shumë mirë. Jemi të gjithë mirë. Po Denisa, na thuaj, planet e tua si janë shkurt? Ku do ja mbathesh? Në vendet kështu tropikale të nxehta apo do gjesh dhe një pushim malor më shumë? Unë preferoj pushimet malore, të thënë vërtetën, edhe pse deti më pëlqen shumë, është normal që më pëlqen se gafore. Gjatë kësaj vere do mundohem të preferoj Mardin, dhe nuk është se kam një plan për një pushim shumë të gjatë, maksimum 2-3 ditore, sepse jam shumë e imponjuar gjatë verës, kam shumë punë, prandaj edhe për fat të keq, nuk mundem. Unë jam sigur që do të gjej shkon, sepse ne gaforet e kemi atë dhunti të them kështu nga yje, që të gjejmë kohën tonë, sepse na duhet që të hymë në guacën tonë. Ose për ta ndryshuar guacën. Po. Denisa, unë falenderoj shumë për kohën, je fantastike, gjithmonë sjell energji të mrekullueshme në studion tonë, dhe jam e sigurt që nga sezoni i ri do të kemi sërish, dhe faleminderit shumë që gjithmonë je e gatshme për të gjithë shikuesit edhe shqiptarët nga Maqedonia e Veriut, të na informosh dhe të na thuash këto këshillat e bukura që din t'i bësh vetëm ti. Po fillimisht do e ftojmë këtu në Maqedoni. Do na vjen këtu në Shkup do një ditë sezonin e ardhshëm, sepse ne nesër e përmbyllim sezonin, Denisa. Kështu që nga shtatori kurdo që do të bie rruga vetëm një xërc, si i thomi ne. Ju presim. Faleminderit shumë dhe shihemi. Faleminderit shumë Denisa. Pushimet të këndshme. Pushimet të këndshme. Shumë mirë. Valbona, i dëgjuam shenjat më interesante, lumë ata të cilët po besojnë në këta gjëra. U kënaqa edhe pse pita për gaforën shumë gjëra më të mira, mirë po më tha fokuso në karrierë. Edhe pse kishit koalicion. Nuk është fajem, tha fokuso në karrierë. Nëse mu më shini duke punuar 24 orë 7, ju lutem mind your own business. Valbona, faleminderit shumë. Ne duhet të japim fund emisionit, miq dashur, faleminderit shumë për gjitha mesazhet, për gjitha kujtimet që na i kthyet. Ne do të shihemi nesër. Nesër e kemi fest. Ditën ton D-Day. Nesër e kemi fest. Do të festojmë së bashku gjithmonë. Do të kërcejmë, do të këndojmë së bashku. Sigurisht. Do të ndajmë momentet më të bukura. Shihemi nesër, mirëmbëjtje. Deri atëherë, mirëmbëjtje të gjithë.